Ose. Opozita e Bashkuar tashmë ka shpjeguar qartë qëndrimet e saj për sa i përket të gjithë kësaj tentative të Edi Ramës për ndryshuar rregullat me një qëllim vetëm që mos të humbas zgjedhjet aq thellë saç me rregullat aktuale i humbet. Ajo që është e qartë është që sido që ta bëj sistemin, opozita fiton zgjedhjet e ardhshme. Dhe angazhimi jonë është që në zgjedhjet e ardhshme rezultatit jeti tillë, jeti thellë, që mos i lërë shteg Edi Ramës duke ndryshuar sistemin në çdo formë që ai dëshiron. Të gjitha qëndrimet tona janë bërë jo vetëm publike, po janë bërë prezente të faktorit ndërkombëtar, i cili tashmë ka të qartë shkeljen e çdo standardi për sa i përket zgjedhjeve të ndershme, një komponent thelbësor si për OSBE-n, të cilin zoti Rama pretendon se e drejton, edhe për Këshillin e Evropës. Pra ndryshimet e nesërme nuk do të pengojnë fitoren e opozitës në asnjë rast. Sigurisht më pas është barra morale për të gjithë ata, të cilët i dhanë mundësinë Edi Ramës të ndryshon të kushtetutën në mënyrë të njëanshme, në përmjet pazaresh, si që ajo që shohim dhe në tekstin aktual, që përpiqen të miratojnë nesër, ku dispozitat të caktuara shkojnë drejt për drejt në desh, me rekomandimet ose për odirit në shkuarën, të cilat i kemi trajtuar dhe i kishim zgjidhur, rikthehen përsëri shkelje standardesh në lidhje me barazinë e kandidimit, dhe mos diskriminimin e subjekteve zëdore. Pra është detyre ati parlamenti që nesër mos të kaloj atë drafti cili nuk do bëgjitet vetëm do të dërmoj standartet e zjedhjeve, por kjo nuk pengon opozitën për të fituar zjedhjet e ardhshme. Gjykata kushtetuese nuk ekziston 4 vite pas miratimit të reformës drejtësi. Është bllokuar në mënyrë qëllimshme që çështje madhore dhe shkelje themelore të kushtetutës askush mos ketë në gjendje të çojë në gjykatë kushtetuese. Modeli që propozon Partia Socialiste është antikushtetues. Koalicionet nuk kanë të drejtë të propozojnë kandidat. Kushtetuta është në përputhje të plot me kodin zgjedhor në fuqi, me modelin e koalicionit që kemi sot, i cili është model që ekziston, është në fuqi, koalicioni me listë përbërë që ka Shqipëria, është marrë nga modeli italian, dhe sot është në fuqi në Itali. Ligji zgjedhor në fuqi italian, dhe dua që ta nënvizoni këtë fakt. Ju keni Edi Ramën që ka e keni dëgjuar gjithë të kohë që thotë nuk ekziston ky model askund në Evropë, me jep një rast vetëm dhe të rishëm. Ne e kemi marrë nga Italia në vitin 2003, e kemi marrë me konsensus në vitin 2003, pra Partia Socialiste dhe Partia Demokratike e kanë miratuar me konsensus këtë model, dhe Italia, Parlamenti Italian, ka miratuar në nëntorin e vitit 2017, ligjin e ashtu quajtur ligji Rosato, i cili aplikon për zgjedhjet për parlamentin italian koalicionin me listë të përbërë si që kemi ne. Është sot në fuqi. Nga viti 1995, Italia aplikon koalicionin me listë të përbërë
për të gjitha zgjedhjet në nivel rajonal apo në nivel bashkie. Modeli me listë të përbërë, pra ky që përfshihet në ligjin Rosato, apo në ligjin Tatarella, në Itali, për zgjedhjet administrative, përdoret si me listë të mbyllur, edhe me listë të hapur me votim preferencial. Gjë që rrëzon tezën e Edi Ramës, që për shkak se hapet lista, duhet ndryshuar koalicioni zgjedhor. Kushtetuta e Shqipërisë e 30 korrikut nuk përcakton asnjë model, por qartazi ndalon modelin që propozon Partia Socialiste. Dhe është plotësisht në përputhje me atë që ka sot kodi zgjedhor. Tashmë për publikun shqiptar, ky është një përshkrim i ligjit Rosato, cili do të jetë në dispozicionin tuaj. Pra, për publikun shqiptar është edhe vendi i referencës nga e kemi marrë dhe ku përdoret sot e kësaj dite. Është një model që është përdorur në Francë, është përdorur në Belgjikë, por nëse doni një model të madh, e kemi pranë nesh. Vendi nga e kemi marrë e përdor sot e kësaj dite. Bie teza e Edi Ramës që ky model nuk ekziston. Koalicioni me listë të përbërë është në fuqi në një vend, një demokracitë më të mëdha në Bashkimin Evropian. Është gjithashtu i mirënjohur si model në institucionet e specializuara për zgjedhjet e përshkruajnë eksakt siç funksionon në Shqipëri. E kemi marrë prej tyre përjedhoi, nuk ka asnjë ndryshim. Ajo që propozon Edi Rama është hequr në mënyrë konsensuale në vitin 2003 si problematike. Pretendimi se është e pamundur që me listën e hapur të ketë dhe koalicione, pra me votim preferencial, ju e kemi dhënë përgjigjen më herët që nëpërmjet kësaj flete votimi, të bëhet votimi për partinë që preferohet, partinë e koalicionit që preferohet, dhe më pas të zgjidhet kandidati, pra numri që i korespondon kandidatit në listën e partisë së koalicionit. Me një fletë votimi kaq të vogël, jo me atë librin e trash apo me fletën votimi çarçaf që pretendon Edi Rama, zgjidhet problemi. Pra, jetë qartë. E gjithë përpjekja e Edi Ramës është që të ndryshoj rregullat e lojës, duke futur një koalicion që përpiqet të pengojë opozitën e bashkuar, por kjo është e pamundur. Prish standardin, kjo duhet shënuar, por opozita do ta çojë deri në fund të betejë dhe në çdo rast zgjedhjet e ardhshme do t'i fitojë. Për sa i përket Këshillit Politik, u përpoq që ti ta përdor të Këshillin Politik si justifikues, por e pati të pamundur. Në tre javë dështoi që ta bënte të këtë, e vetmja gjë që bëri është pengoi zbatimin e marrëveshjes 14 janarit për të dërguar një kërkesë në Odir që të na jepte opinionin zyrtar në lidhje me këtë çështje.